Fuqia e mujit. Na ishte që moti ande I lartë në kladushën e krahinës krishnike, afër Jutbinës, një malsor që kishte dy djem, Mujin dhe Halilin. Kishte edhe një vajzë, Kunjën. Malsori ishi fort, trim, siç ishte vetë, ashtu I kishte edhe djemt. Muji se kish moshën sa e kish tatin, dhe ishte I mençur, I matur, I duruar. Ashtu ish dhe Halili I vogli. Mirë po, ati, malsori, ishte njeri shumë nevojtar. Mezi e nxirrte bukën e krypën. Kështu, sa po hodhi shtat I madhi, muji, e u bë për punë, shkoi e pajtoi rrogtar për bukën e gojës tek një zotri. Ky zotri ishte pasonar dhe e bëri mujin bari lopësh. I dha tufën edhe e dërgoi në bjeshk të kullos. Këtë punë bënte tani muji. Ngrihej me natë sa po zinin të faleshin yjt e të vagëllonte drita. Vinte një kordhe buke cathëri me kryp në trast, merrte shkopin në dorë, vinte përpara lopët e zotrisë e ngjitej bjeshkve të larta. I kulloste gjithë ditën. Hante bukën e krypën, pinte ujë të ftohtë kronjve e prehej mrizve. Slinte rrugë shteg pa shkelur. Hidhej sot këtu, nesër përtej, e shpinte tufën në përkullota të mira. Mbrëmave e kthente në shtëpi, tek I Zoti. Ky dilte I milte e çuditej. Qumshti lum. S'kish en ku ta vinte. Ama mujin e mbante gjithë me bukë e kryp. Sot mirë, nesër mirë. Një ditë, se di si, muji I humbi lopët në përbjeshk. I kërkoi pas tragës, s'la lugë shteg pa shkelur, gjerë në të mugetit. Nuk I gjeti dot. Atë natë nuk u kthye në shtëpi. Qysh të kthehej vet? Pa lopët? I Zoti do të bënte poter të madhe. Barinjtë e tjerë, shokët do ta qeshnin. Si u lodh së bredhuri shteg me shteg e lug me lug, kur perëndoi dielli prapa maleve, muji u uli lodhur e I pikëlluar pranë një shkëmbi. Aty e zuri nata. Një natë e zezë pa yj, pa hën, me që s'kish të bënte, tha të marrë një sy gjumë, të pres gjerisa të agoj dita e pastaj të dalë rishtas bjeshkve për të kërkuar lopët. Mirë po, te shkëmbi ku kish ndënjur të prehej, na qënkëshin dy djepe me dy foshnja të njoma. Këto foshnja bërtitnin e qanin me të madhe. Muji u afrua t'i shikoj. I pase ishin shumë të mitura dhe ju dhimbsën. I përkundi lehtë djepet e I vuri në gjumë. Mesnate, papritur, u dukën ma I shkëmbi dy drita të bardha që të verbonin syt. Jo, s'ishin drita, po ishin dy zana të veshura me dritë. Ato e pan mujin, tek po përkunte lehtë djepet e foshnjave, e dëgjuan tek u fliste but, ëmbël, edhe u çuditën, edhe e pyetën. Cili je ti? Ç'kërkon në këtë vend? A mos ke humbur gjësend e ke dalë të kërkosh? Unë jam bari lopësh, rrogëtar për bukë e kryp, I thot muji. Gjithë ditën mbredh bjeshkve pas kollotave. Sot më ndodhi një e keqe e madhe. Humba lopët e Zotit, tim, e dola t'i kërkoj. Nata më zuri në këtë vend e ula të prehem, të fle. S'munda të mbyll sy se qanin këto dy foshnja. Mu dhimbsën e u përkunda djepet. Mezi I vura në gjumë, po ju qini? Ç'kini këtë dritë të bardhë që ju ka veshur fytyrën e shtatin? Ata e njohën sa kaq mujin se e kishin parë shumë herë nga larg bjeshkve e mrizeve të kulloste e mrizonte lopët. Edhe I thonë, ne jemi zana muj. Dualëm si çdo natë lart e poshtë në përbot që të ndihmojmë njerëzit e mirë e të drejtë. Ti lam foshnjat vet. Ti muj, paske qenë njeri I mirë, I paske përkundur e I paske vënë në gjumë. Rrofsh e qofsh muj. Tani na thuaj. Ç'kërkon të japim ne për të mirën që na bëre? A do forcë muj? A do të luftosh? A do mall, a do gjë? Apo do dije, do gjuhë? Kërko ç'të duash dhe ne do ta japim. Ja ç'u thot muji zanave. Mua, mojzana të bardha, më kanë halë në sy barinjtë e tjerë. Më ngacmojnë mojzana, më bien me qaf.
E keni në dorë të më bëni të fort që ti mund të gjithë? Vetëm kaq do, o muj? Kaq, mjafton. I thot Zana Zanës. Motër, a i japi mujt qumsh gjiri që ta bëjmë të fort? I japi motër, po si. Zanat i japin mujt qumsh gjiri dhe e nginjin me 3 pika. Muji e ndjen veten me njëherë shumë të fort sa mund të shkull nga rënja një lizë bjeshke. Zanat i thonë. Pa të shohim muj, sa i fort je tani? Kape atë shkëmb që ke pranë dhe ngreje lart. Zanat e tregojnë mujt një shkëmb që peshon 3 pënd qe bashk. Muj ulet, e kap shkëmbin e shkull nga vendi, e peshon në duar, e ngrej gjerë të nyja e këmbës. Më lart nuk e ngre dot. E pastaj e lëshon poshtë. Prapi thot Zana Zanës. Duhet i japim edhe pak qumësht mujit ton, që të bëhet edhe më i fort. Muji pi rishtas qumësh Zane, e kap shkëmbin, e peshon në duar, e ngrej gjerë në gjuhë, më lart nuk e ngre dot. E lëshon poshtë e ulet të prehet. Ti japim edhe pak gji mujit ton, thon Zanat. E japin dhe një herë gji. Mujit i shtohet fuqia. E merr shkëmbin, e peshon mirë në duar, e ngrej gjerë në brez, ama më larg nuk e ngre dot. Zanat e shohin e i thon shoqja shoqes. E prap du t'i japim gji mujit. Muji pi dhe një herë qumësh Zane e bëhet më i fort se një dragua. E ngre shkëmbin, e vë në cep të supit, e mban lart dhe qëndron shtyll. Stundet fare. E i pyet Zanat. Më thoni moj Zanat bardha, ku ta flak të shkëmb? Ta hedh në lugjet e verdha apo ta flak në fushë të Judbinës? Zanat e shikojnë me buzgaz dhe i thon shoqja shoqes. Të mos i japim më gji mujit, se po t'i japim e shem botën anë mban pastaj. E Zanat nisin e pyesin mujin hol për nën e bab, për vlla e motër, për gjithë Judbinën e krahinën. Ndërkaq hëna e bardh ri lart për mbi kryet të tyre, e i kqyr ndaj ku vendojnë. Hija e shkëmbit të madh nis dhe gjatet përpara, mbi gremina. Në bjeshk dele fryn fladi i freskët i natës. Shushurin gjethet e aheve, këndojnë kronjt e ftohtë e u ambajnë zërin lumenjve që hidhen prag më prag. Si e pyesin mirë, ja se që i thonë Zanat mujit. O muj, ne duam të bëjmë vllam. Ti si thua? Vllam më doni, vllam më paçi, o Zanat bardha, u thot muj. Kur të jem gusht, do ju thëres të vini të më jepni dorën. Kur t'ju fyen do kush, më thërisni e unë do i hidhem t'ju marë krahun. Të lumë të goja, vllam. Kur të jesh ngusht, vikat do të vime. Kur të na fyen do kush, do të ankohemi. Kur nis të përskuq qielli në agu i ditës, Zanat marrin djepet, i varin me naplungën në shpinë e zhduken, duke lënë prapa një vilar drite. Muj fërkon sytë e mundohet të shoh se çu bë me Zanat. Po nuk sheh veç se tragën e atij vilarit që tretet në përbjeshk. Dhe thot me vete, a mos pa shëndër? Shkon lan sytë në krua. Ujet e ftohtë e këndell. Aty pranë sheh një gur të madh që nuk e mbanin dot as 20 burra bashk. Ulet, e mbërthen me të dy duart dhe e vë në supë. Pastaj qeshe thot, jo, nuk pas shëndër, jo. Dhe e hedh gurin që kërcen gërgj më gërgj gjersa zhduket në lugin. O shëtin gjithë bjeshkët. Del pasaj e kërkon lopët. I gjen të nginjura e si splota. I merr përpara e niset për në shtëpi. Kur bie në fushë të Judbinës, dielli ka marrë gjithë dhenë. Aty në fushë janë mbledhur gjithë shokët e tij, barinjt e lodrojnë shoq me shoq. Kur e shohin mujin, zënë i hedhin romuze. Zbrite, o ngordhalaq. Muji u vrejnt e nuk u përgjigj. Nuk të hëngrën luqrit me gjithë lop? Prap u vrejnt e prap s'u përgjigj. A do të luftojmë bashk? Kësaj here muji qeshi dhe ju përgjigj. Dua, po si, s'ke frikë se do të mbërthejmë me krahët për tokë? Jo, nuk kam. Muji përvesh lërët. Kur ja afrohet bariu më i fortë e mundohet ta rrokas ta hedh poshtë, muji e përfshin në krah. E hedh dhe e pret 2-3 herë në përpëllëmb, pastaj e vërvit 5 ku nuk përpjet.
të barin të shikojnë të trembur. Që nga bërë kështu ky mujën? Dhe prapsen kthejnë shpinën e ikin me vrap. A ka ndonjë tjetër që do të luftoj? Pyet Muj, po s'ka kush t'i përgjigjet, se të gjithë ua kanë mbathur me të katra. Muj merr lopët e ja shpihet të Zot. Meri, orti, lopët e gjej bari tjetër. Pastaj kthehet në kladush të shoh nënën e babën, vëllain e motrën, që atë ditë Muj niste punon për vete. Gjuan bjeshkve, të merohet uqëria kur i ndjen hapin. Metej niste lufton për vendin e vet. Të merohet gjithë kralia kur i ndjen emrin.